Tash, natyrisht që në kur zotë qeveria për një ministrë. Qeveria për një ministrë nuk bjen kur. Përveç nësa i ministrë nuk është ma shumë se ministrë. Nësa i ministrë është plan. Nëse ministri është plan, atëherë dhe bjen qeveria. Po sa për ministrë nuk bjen qeveria. Dhe ky plan ka rënë. Për besë unë nuk kum qeni vedishëm që është plan. Por unë kam qeni bindur që nëse qeveria e Republikës Kosovës për çështjen e gjendjes jashtëzakonshme ka dy mendime të ndryshme publike midis kryeministrit të Republikës Kosovës dhe ministrit të brendshëm, aty s'ka as qeveri, as demokraci, as republikë. Ju e dini shumë mirë që ish ministri mu më ka kritikuar, më ka akuzuar, më ka sulmuar në fushatën lap për ditë. Kur s'ja kam këthyrë? Edhe sa për akuzat ndaj meje, ndaj familjes sime, ndaj levizjes ku jam kretar, ndaj qeveris ku jam, besoni që edhe 4 vjetë kishim qeveris bashkë. Mirë po, për gjendjet jarë zakonshme, me dalë mja mojtë zhogun presidentit, në mes not, kundër kryeministrit të Republikës Kosovës, ndërkohë që në mbledhin e këshillit siguris e lavdon policinë e vetë, kjo është e pa shembullt dhe e pa falshme. Prandaj, unë kam vepruar drejt, po të mos veproja, do t'ishte pa drejtësi.